Sytë ri, sytë e bardhë isha duke bërë kështu. Sytë e bardhë nuk gënjejnë. Je karagjoze. Nuk karagjoze, ashtu m'u duk, ngre dorën dhe kishe dorën kështu. Po, po, mbasi atë të Dhe unë isha kështu edhe... Aq është. Direkt në aksion, ë? Amberi, Amberi. Po. Ej, i ke parasysh... Je shumë e bukur, Ola. O, pa na. Përshëndeti ty. Në studio, po. Po. Pat? Shumë mirë. Ne? Jo, s'e pam. Shumë gjëra i ke parë vetëm ti. Të bëj një kafe? S'ka qenë në plan. Ma merr mendja që një kafe... Pam është gocë bobe, normalisht që do të përshëndeste. Jo, u ndjeva shumë mirë. Se thash, ndoshta është mërzitur. Ma tha mua para se të vinte, kur të dalësh vërtetoje. Që? Bjeri Gertës ta. Mos e lër. Bjeri Gertës ta, mos e lër. Aman. Kur dalësh vërtetoje. Shkoj ky big me të rame. Po ti çfarë bëre? Unë s'ta vara fare. I re në fakt. Pa Gerta i sqaron, kemi nja dy ditë me këtë muhabete, s'u lodhe? A nuk u lodhe? A nuk u lodhe? Unë besoj që kam sqaruar. Si, si ke mbaru ti garën? Me ty? Po, me ty e kam mbaruar. Po. Po s'kam mbaru unë me gjithë shpi. E mirë, okej, re. Ti në shpi. Po ti përsërit biseda, Gerta. S'është përsëritje biseda. Cila është përsëritja biseda? Ja këto biseda budalliqe që përsërit. Ja këto që sapo thua. Të duket ty, do ta shmangësh. Do të shmangësh çdo gjë. Me ty, s'kam të me ty fare. Do të flesh gjumë. Po, do të flesh gjumë. Mirë, Gerta, në rregull. Do të flesh gjumë. Po, Gerta, po mi mises, a gocë, e di si e boti, jo, ti e bo si rrufeja që nuk zë as në hale. As në hale. Hajde, hajde mas me. Hajde, mirë, hajde. Ç'do me thënë ajo Hajde mas meje. Ç'do me thënë ajo Si rrufeja që nuk bie as në hale. Do me thënë që kur je në hale, as rrufeja nuk të kap. Qoftë se s'e kupton, s'kam ça të them, tash s'mund. Zonjëlliku yt me këto fjalë. Unë s'kam thënë kam zonjëllik, unë kam thënë jam.